Mbrëma të ndëruar shikues, mirë se vini në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. Kryetari të komunës së Prizrenit, Myta Heras Kuka, të premton kanë raportuar referalizimit të projekteve, buxhetitve të hyrave vetanake dhe sfidave drejtorët e drejtorive komunale në mbledhjen e kolegjumit në të cilën ftohen rallë mediat. Pas mbledhjes së kolegjumit dhe raportimit të drejtorëve para medjeve, kryetari i komunës, Myta Heras Kuka, tha si qeveria lokale po e përmbyll një vit për plot sfida, mirë po përkundër vështërsive që kemi kaluar, kemi arritur që të menaxhojmë në mënyrën më të mirë të mundshme, inkasimet e të hyrave vetanake, realizimin e projekteve dhe të tjera. Shikum të gjitha projektet të cëtë janë realizu, po edhe projektet të cëtë nuk janë realizu, edhe problemet dhe sfidat që kemi pas i vjetë. Në përgjithësi, nëse shikojmë domethënë përqindjen e buxhetit të realizuar dhe të hyrave, unë mendoj që për vitin e parë ka qenë në domethënë e suksesshme, nga se në shumë sfera, edhe pse kemi pas blokada, domethënë prej blokadës, domethënë planit urbanistik, ku faktikisht s'kemi mujtë me lënë leje deri në fund qeshorit, prapse, për shembull, edhe të hyrat shumica vinë nga lehet ndërtimore. Prapë, do më nënë, deri në fund vitit në kemi arrit që të rrisim shumë inkasimin e mjeteve të hyrave vetanake, po edhe besoj që do tjetë shumë më mirë sësa që është prit. Në të njëtin kohë, do më nënë, edhe me projektet se të kemi pas, në shumë raste kanë qenë të parapame, do më nënë, mjete bugjetore, po nuk ka pas hartim të projekti, do më nënë, projekti nuk ka qenë gati, në shumë raste prona ka qenë problematike, edhe në shumë raste kur kemi fillu, domethënë në pronat caktuara ka ndalë problemet pronësore, domethënë edhe pse është përcaktuar, si për shembull mund ndërtu diçka në një vend caktuar, po në momentin që kemi marrë mirë punën në teren, ka ndalë probleme, po përkundër si thash që këtyne problemeve, edhe në shumë raste, si për shembull komuna nuk ka organ mbikëqyrës, domethënë janë parapam investime milionshe, po në të njëjtin kohë nuk është parapam organi mbikëqyrës. Ndër sfidat më të mëdha sipas kryetarit Heras Kuka ka qenë vendimi i Ministrisë së Financave që këtë vit mos të ketë rishikim të buxhetit. Ju si e dini, për shkak të problemeve të cilat kanë qenë ligjore, ne nuk kemi vazhduar disa projekte. Edhe pse s'kemi vazhduar projektet, në të njëjtin kohë s'kemi pas mundësi me bërë rishikimin e buxhetit edhe me aliku këto mjete në fonde të tjera ose në projekte të tjera. Edhe në atë aspekt, domethënë duke i marë parasysh të gjitha këto probleme, unë mendoj që si vit 2018 ka qenë një viti suksesshëm për komunën e Prizrenit, edhe në fund të vitit do të kemi edhe prezentimin e të gjitha projekteve të cilat janë realizu, edhe të gjitha sukseseve të cilat janë bë, edhe çështjeve domethënë që i kemi planifiku, po edhe disa gjëra që nuk kemi planifiku, po i kemi bë domethënë drejt për drejt, pa marë parasysh që nuk ka pas buxhet, domethënë tërse për shembull edhe vetë fakti, si për shembull që ka qenë bugjeti parapar për veturat GPS 30.000 euro, ne kemi realizu për 1.000 euro. Dhe mëndon, është një qështje të cilja të regon që kur është bërë analiza e mirë fill të projektit, edhe kur është bërë një pun e mirë fill të edhe në shumë rast edhe vullnetare, është realizu i sende i njët me shumë pak fonde edhe shumë. A i tha se së bashku me drejtorët e drejtorive komunale pas përfundimit të vitit do të bëjnë analiza rreth performancës që kanë pasur ata gjatë vitit që po e lëmë pas. Të gjithë, do më dhënë, në fillim vitit ne i kemi përcaktu qëllimet të gjdo njërit drejtori, edhe të cilat janë ato rezultatet që duan më arritë dherin fund vitit, edhe normal që do t'i kontrolim, do më dhënë, të gjitha tani dherin vitin e ri, edhe pastaj do të bisedojmë me gjdo njënin nga drejtorët për sfidat edhe problemet që i kanë pasur edhe për çështjet që duhet. Në takimin e së premtes kanë qenë të pranishëm të gjithë drejtorët përveç asaj të drejtorisë së turizmit Sevil Kazaz, e cila është e vetmja femër në krye të një dikasteri të qeverisë lokale në Prizren.
Zyrtari për informimi i Drejtorisë Rajonale të Policisë në Prizren, Vesel Gashi, njofton për rastët dhe incidentët që kanë ndodhur gjatë 24 orëve të fundit në zonën e përgjithsisë që ka ky institucion. Shqetësuese janë 3 rastet e reja të dhunës në familje, dukuri kjo që po vijon të jetë në nivele të larta. Gjatë 24 orëshit e fundit njësitet policore... Rështeri Vesel Gashi duke njoftuar për rastet 24 orëve të fundit në zonën e përgjegjësisë drejtorisë rajonale të policisë në Prizren, ka vequar 3 rastet të reja në komunën e Prizrenit të dhunës në familje. Me që rast të disa persona kanë marrë lëndime të lehta, ndërsa të dyshuarit për ushtrim të dhunës së ndodhe në masën e ndalesës policore. Gjatë 24 orëshit e fundit njësitet policore në kuadrët e drejtorisë rajonale në Prizren kanë pasur disa raste dhe incidente në të cilat janë marrur, por ne do t'i veqojmë disa nga stacionet në të cilat i kanë ndërmarrë këto veprime. Në Prizren kemi pas 3 raste të raportuara si raste të lëndimit të lehtë, mirë po gjatë hetimit të rasteve janë kvalifikuar si raste të cilat kanë ndodhur dhunë në familje dhe në lidhje me këto raste kemi persona të ndaluar gjithnjë në bashkëpunim me prokurorin e shtetit. Zyrtari Gashi thotë se rastet e dhunës në familje tashmë po shqyrtohen më shumë kujdesin nga të gjitha organet kompetente në kuadër të angazhimeve të përbashkëta për luftimin e kësaj dukurie të jetë shqetësuese. Ka, po është një mirë që tani më veç dhuna më nuk tolerohet dhe ka filluar që kjo të raportohet, mos të mbetit në hijes kur që ka qenë të kaluar, kështu që në këtë drejtim njësitet policore janë të angazhuar dhe çdo herë janë masat konform ligjit dhe nuk do të tolerohet më një gjë të tillë, që është prezente jo vetëm në qytetin Prizren, po thuajse në të gjitha qytetet. A i gjithashtu njoftoj se në 24 orët e fundit janë arrestuar edhe 2 të dyshuar për sulm fizik ndaj një viktime në Sapluzhan të Suharekës, ndërsa ka njoftuar edhe për arrestimin e 1 të dyshuari për veprën penale të vjedhjes në Dragash. Po ashtu në Suare kemi një lëndim trupor, ku 2 vëllezër nga fshati Sapluzhan e kanë sulmuar viktimen, me motivi këtij rasti ishte gjatë hetive fillestare për shkak të një borgjit për 25 euro. Në Dragash, hetuesit policorë atje kanë arritur që ta identifikojnë dhe ta arrestojnë 1 të dyshuar i cili ka kryer disa vepra penale në vjedhje dhe kështu që në konsultim me prokurorin e shtetit, shkresa dhe lëndat do të kalojnë për procedurat e më të tjera ligjore. Si pas zyrtarëve të policisë në Prizren, organet e saj janë të përkushtuara maksimalisht për të vënë pranga dhe para drejtësisë të gjitha ta persona që bëjnë vepra të ndryshme penale. Të premtën, Shoqata e Drejtave të Pacientëve në Kosovë ka organizuar aktivitet vedjesues me nxënës të shkollave të Prizrenit me rastin e ditës së solidaritetit me pacient, e cila shënohet në mbar botën, me moton medikamente të sigurta dhe kujdes shëndetësor për të gjithë. Me aktivitetet të ndryshme vedjesuese përfshin një ligjërat para nxënësve të shkollës së mjekësis Luciano Motroni, të premtë në ambientët e qendrës kryesore të mjekësis familjare, Shoqata e të Drejtave të Pacienteve në Kosovë ka shënuar ditën e solidaritetit me pacientën në Prizren, me moton medikamente të sigurta dhe kujdes shëndetësor për të gjithë. Kryetari kësaj shoqate Besim Kodra tha se organizimi i këtij aktiviteti sot ka për qëllim përmirësimin dhe zhvillimin e strategjisë shëndetësore, të cilat garantojnë barna të sigurta për të gjithë. Ne si antar të Aleancës Botërore të Organizatave të Pacientëve jemi bashkangjitë kësaj dite e cila shënon gjithë botën ku njerëz të ndryshëm realizojnë aktivitete me qëllim të ngritjes së vedijes së qytetarëve për të drejtat e pacientëve në sistemin shëndetësor. Ne është viti 5 me radhë që jemi duke kremtuar dhe sot po flasim për drejtat e pacientëve, po flasim për medikamentet të sigurta dhe shërbim shëndetësor për gjithë. Dim se medikamentet janë njëri prej problemeve të mëdha ku pacientët rrezikohen nga përshkrimi i madh, nga siguria e cilësisë së atyre shërbimeve, nga përcaktimi i them kushtimisht i diagnozës nga laborator dhe kjo është një proces që dëmton pacientin derisa ai kërkon të shërbime shëndetësore. Kryetari Kodra pati edhe një këshill kryesore se si duhet të veprojnë qytetarët për përdorimin e banave të ndryshëm.
duhet të konsultohet me mjekun e tyre dhe farmacistin para se të përdorë një barë. Nuk duhet pacientit të shkojë dhe të kërkojë nga mjeku vendosë me këtë lloj barë, për shkak se mjeku është ai i thjerrë që e përcakton se për çfarë barë nuk ka nevojë pacienti. Nxënësit e shkollës së mjekësisë në Prizren, Bleona dhe Burim Krasniqi e vlerësuan të jetë rëndësishëm këtë aktivitet, i cili ka të bëjë me të drejtat e pacientëve, si dhe në veçanti temës kryesore, përdorimit të medikamenteve të sigurta. Shikojmë në një aspekt, pacientët mendojnë se janë të shkelur për shërbimet e tyre, mirë po çdo pacient apo çdo njeri e ka të drejtën për procedurat e diagnostifikimit, të trajtimit, të sëmundjeve të caktuara të cilat i posedon. Edhe në këtë ligjërat të cilën e dëgjuam ne, si nxënës të shkollës së mjekësisë, apo si persona, morëm pra vesh apo parasysh se këto se u flet për të drejtat të cilat i ka apo i posedon çdo njeri, pa marrë parasysh etnin apo racën apo zgjinin të cilën e posedon, mirë po për çdo pacient janë të drejta të cilat duhet që t'i ketë. Të drejtat e pacientëve në vendin tonë konsiderohen si janë të shkelura, mirë po pacienti e ka të drejtën e cila e mbron me ligj për ankesat dhe shqetësimet e tij për diagnozën dhe ekzaminimet që mirë me të, kurse tek siguria e medikamenteve dhe e bonave, pacientët nuk janë të siguruar në mënyrë ashtë të duhur nga vendi dhe sigurisht që duhet kontroluar banderolat, duhet kontroluar edhe mënyra e përdorimit dhe të gjitha këto që të mos ketë ndonjë efekt të padëshirueshëm nga veprimi i banave. Ndërka që zyrtarët e qendrës kryesore të mjekësisë familjare para pjesëmarrësve të këtij aktiviteti i njoftuan ata rreth gjendjes së furnizimit të vesasisë me bana që ka institucioni më i lartë i shërbimit të kujdesit primar shëndetësor në Prizren. Që 6 muajt e fundit furnizimi është mirë, dhe me thonë, normalisht buxheti është pak i vogël për komunën tonë, po në bazë buxhetit furnizimi është i mirë. Këtë listën esenciale që e kanë dërgu 90%-95% produkteve vetëm i binë. Mbulohen të nga. Po mesasijot mjaftushme. Mesasijot mjaftushme për shkak se buxheti jonë është i pa mjaftushëm për komunën tonë. Në fund, drejtuesit e shoqatës të drejtave të pacientëve në Kosovë bën thirrje në adresë të institucioneve përkatëse që do luftohet me këmbëngulësi plasimin në treg i banave të pasigurta dhe të avokohet për ofrimin e kujdesit shëndetësor të sigurt dhe cilësor. Të premten është zhvillua një aktivitet për vetëdijesimin e të rinjeve rreth rëndësisë së mësimit të teknologjisë dhe zhvillimit të saj nga shkolla digjitale në Prizren. Nxënësit e shkollave Abdyl Frasheri dhe Emin Duraku të premten kanë vizituar shkollën digjitale në Prizren, ku ata janë informuar rreth rëndësisë së mësimit të teknologjisë përmes aktivitetit Kodi i Zhvillimit dhe përfshirjes së të rinjave kosovar në këtë aktivitet global, pjesë të cilit janë rreth 700 milion fëmijë anë mbanë botës. Njoftoi përgjegjësi i kësaj shkolle Florian Piraj. Sot bashkë me nxënës të dy shkollave fillore në Prizren, Abdyl Frashë dhe Emin Durakut, jemi duke organizuar një aktivitet i cili është aktivitet global, faktikisht, por në Prizren është duke organizuar për herë të parë dhe këtë gjë u bë shkolla digjitale në Prizren. Ky aktivitet i përfshin një numër të madh të gjithë fëmijëve në gjithë botën, afërsisht 700 milion fëmijë ndjekin këtë aktivitet në botë, edhe shkolla digjitale është mbarvajtëse e këtij aktiviteti në gjithë Kosovën. Ky aktivitet është u bë për herë të parë në Prizren edhe besoj që viteve tjera kam organizuar edhe në masë më të madhe, duke përfshi shkolla më tjera fillore në kuadrat komunës, gjithashtu duke marrë edhe më shumë nxënës. Sot gjatë ditës planifikon që afërsisht 200 nxënës të vinë edhe të shkojnë edhe të ndjekin kursin edhe detyrat që kanë më ndjek edhe kanë më bërë në kuadrat kursit. Qëllimi i këtij aktiviteti është që teknologjia është duke ecë me një hap të madh edhe duhemi gjithçysh me një hap me teknologjinë. Këtë sen na jemi duke organizu vetëm për fëmijët që këta me kuptu prej moshës sa më të vogël rëndësinë e teknologjisë dhe të mirat që ata mundin me përfitu prej teknologjisë nëse ndjekin prej një moshë shumë të re hapat e zhvillimit teknologjisë. Nxënësit e shkollës Emin Duraku, Nas Spaiu dhe Andi Berisha, të cilët ishin pjesë e këtij aktiviteti, e vlerësuan të jetë rëndësishme këtë ngjarje, pasi që ata vetë janë të pasionuar pas teknologjisë dhe me punën që bëhet në këtë shkollë. Mua më pëlqej shumë kjo shkollë digjitale dhe më pëlqej shumë dhe ka mundësi që vi në shkollën digjitale. Çfarë mësove ti sot? Sa informove?
sa patëm mundësi të mirë që të informohesh për teknologjinë digjitale dhe punën që bën. Sot unë mësova të krijoj lojën time dhe mësova si të luaj lojra të ndryshme në shkollën digjitale. Ky aktivitet ka qenë shumë i mirë sepse edhe këta mësuesit na kanë ndihmuar shumë që më bëna programera dhe me vazhdu jetën, sepse kjo është një profesion shumë i mirë dhe unë e du shumë. A mendosh që në talë me përkushtosh me këtë profesion, duke ndjekur edhe kursin, priva si që mua në Po, unë do të ndjek kursin, ndoshta, por alo nuk i dihet ardhmes. Kurse vjuesit e kurseve në këtë shkollë, Dea Berisha dhe Endri Avduti, janë shumë të lumtur që janë pjesë e kësaj shkolle, pasi që një urit që përfitojnë rreth teknologjisë informative aty, atyre ju shërbejnë shumë edhe në mësime të rregullta. Jam që një muaj. Dhe si po duket? Shumë mirë, kam mësuar shumë aktivitetet ndryshme, programime, edhe shumë lojra që më mi zhvillu vetë edhe për me qitë në Play Store. Që kom qef më bu hakire, kur trikna e tjerë. A po gjenë ko që përveç mësime dhe të rezultat të mirë? Po, kom shumë ko për më ardhen shkollën digitale, se më pëlqen shumë. Është një shkollë që po të mësën diçka, që kam qef kur trikna me u bu programirë ose hakire, ndryshme. Puna që bëhet në shkollën digitale, a ndihmon edhe në procesin? Po, më ndihmon shumë, sepse ka kategori që kanë zhvillimin e trurit e tjerë që ndihmojnë edhe për mësime. Tu jam që 3 muaj, më pëlqen shumë, sepse kur të rritëm do të bëjmë programer. Qëfar po mësime? Pëlqen mësimi, punët që fillohet? Këtu më pëlqen mësimi që zhvillohet, lojra që bëjmë dhe filma që do të shikojmë dhe gjarë tjera. Sa bashkëpunoni me shokë tjerë? Ne bashkëpunojmë kur kemi nevojë me njëri tjetrin. Ndryshe anëtar të shkollës digjitale, e cila është hapur në Prizren para më shumë se 3 muajve, aktualisht kanë rreth 100 nxënës të vegjël të shkollave të ndryshme të qytetit. Të nderuar shikues, në vazhdim të këtij edicioni ju sjellim të tjera informacione që shënuan ditën e sotme. Prokuroria speciale sot do ta dorëzojë në gjykatën themelore akt akuzën për rastin e veteranëve. Këtë e ka konfirmuar për Telegrafin prokurori i prokurorisë speciale Syl Hoxha. Ai tha se akt akuzën e plotësuar do ta dërgojnë sipas kërkesës së gjykatës. Akt akuza e veteranëve sot do të dorëzohet në gjykatën themelore në Prishtinë. Do të dorëzohet akt akuza e plotësuar sipas kërkesës së gjykatës në lidhje me veteranët, ka thënë Hoxha për Telegrafin. Ndryshe, akt akuza ishte këthyer mbrapa me 9 tetor 2018, pasi që gjykata themelore në Prishtinë kishte kërkuar nga Prokuroria Speciale e Kosovës përmisimin e akt akuzës, duke i lënë kështu 30 ditë kohë në dispozicion për të plotësuar dhe ndryshuar, ndërkaq sot është afati i fundit për dorëzimin e akt akuzës së plotësuar. Kryeministri i vendit Ramush Haradinaj ka bërë të ditur edhe një herë se ushtria e Kosovës do të votohet me 14 dhjetor. Ai ka thënë se qëndrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ushtrinë është për stabilitet në rajon. Haradinaj këto komente i bëri gjatë vizitës në KEK. NATO është organizata e vendeve të sigurisë dhe mendimi i njërit antar të NATO-s nuk kthehet në vendim të NATO-s. Vendimet merren kur të gjithë janë dakord. Neve nuk na pengon puna me NATO-n, pra nëse kjo është një kërkesë, nuk aprovohet nga të tjerët, nuk ndryshon asgjë. Qëndrimi i SBA-ve është për më shumë stabilitetin e Kosovës dhe rajonit. S'ka asnjë dilemë se ushtria e Kosovës votohet me 14 dhjetor, ka deklaruar Haradinaj. Ta
Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, gjatë qëndrimit në Ajova të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, tha se drejtuesit e gradës kombëtare të Ajovas kanë diskutuar për mbështetjen që mund t'i jepet ushtrisë së Kosovës. Veseli në rrjetin social Facebook shkruan se FSK-ja ka arritur standardet më të larta profesionale dhe natyrshëm edhe pak ditë do ta bëhen ushtri të Kosovës. Patanderin e veçantë të vizitoj gradën e kombëtare të Ajovas, kjo gradë ka qëndruar pranë forcës së sigurisë së Kosovës që nga themelimi i saj, duke e mbështetur në format të ndryshme në përmbushjen e kapaciteteve. Falë edhe kësaj për kraje, e FSK-ja ka arritur standardet më të larta profesionale dhe natyrshëm edhe pak ditë do ta bëjmë ushtri të Kosovës. Me drejtuesit e gradës kombëtare të Ajovas diskutuan për mbështetjen e mëtutshme që mund të jepet ushtrisë son, qoftë në trajnimin e edukimit, por edhe në çështje të tjera që ndërlidhen direkt me mandatin e saj. Kosova është krenare për miqësinë e shenjtë që ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shkruan Veseli. Krejt në fund të këtij edicioni, ju sjellim parashikimin e motit për sot dhe nesër. Gjatë ditës së sotme mbi territorin e vendit ton ka mbretëruar mot kryesisht me diell dhe vranësira. Në zonën veriindore të vendit temperaturat minimale kanë qenë minus 3 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë qenë 3 gradë. Ndërkaq në zonën jug perëndimore temperaturat minimale kanë qenë minus 2 gradë Celsius, ndërsa ato më të larta kanë arritur në 3 gradë. Për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot kryesisht me vranësira. Në vijim, ju ftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër. Nderuar shikues, këtu kemi përfunduar këtë edicion informativ, deri në takimin tonë të radhës natën e mirë.